Në këtë edicion do të ndiqni. Ministri i Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit Arberie Nagofci ka qëndruar për vizitë në Gjakov. Arsyeja e kësaj vizite ishte dhurimi i laptopëve për gjimnazin Hajdar Dushi dhe shkollën fillore Mazlum Këpuska. Ky donacion është nga Mashti dhe UNICEF-i. Shoqata Hendikos në Gjakov me aktivitete të ndryshme dhe shumë të veçanta ka shënuar një qershorin. Fëmijët janë frymëzimi ynë për të punuar dhe siguruar një të ardhme të sigurt për ta, ishte mesazhi i organizimit të sotëm. Asambleja Komunale e Fëmijëve sot ka mbajtur mbledhjen e rregullt. Në këtë takim u bë thirrje për respektimin e ligjit dhe mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve. Mirë mbrëma, po fillojmë edicionin e lajmeve qendrore këtu në televizionin Syri. Emisari special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, po qëndron për vizitë në Kosovë, së bashku me zëvendës ndim sekretarin e Shtetit Amerikan, Matthew Palmer. Në një konferencë për media, Lajçak ka deklaruar se bashkëpunimi transatlantik për dialogun Kosovë-Serbi është i shkëlqyeshëm. Emisari special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, ka deklaruar se bashkëpunimi transatlantik për dialogun Kosovë-Serbi është i shkëlqyeshëm. Diplomati sloven lëshoi sinjale për të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor se viti 2021 ka potencial të jetë i mirë për marrëdhëniet ndërmjet BE-s dhe këtyre shteteve të cilat secila veç e veç po presin lajme të ndryshme rreth proceseve integruese në të cilat po kalojnë. I say that our cooperation is excellent. Bashkëpunimi ynë është i shkëlqyeshëm dhe nuk mund të bëhet më i mirë. Natyrisht, demonstrimi më i mirë i këtij bashkëpunimi është fakti se Matthew Palmer është këtu dhe se kemi pasur këtë program së bashku. Në konferencën e përbashkët për media me zëvendës ndihmës sekretarin e Shtetit Amerikan Matthew Palmer, Lajçak tha se ka pasur takime të dobishme me krerët e shtetit në Kosovë. The second thing that this Qëllimi parësor i kësaj vizite është të përgatitet takimi i parë i nivelit të lartë ndërmjet kryeministrit Kurti dhe presidentit Vučić, i cili do të mbahet pas disa ditësh. Prandaj, unë jam këtu dhe programi fokusohet në 4 takime kyçe. Presidentën Osmani, kryeministrin Kurti dhe negociatorin zotri Bislimi dhe zonjën Gërvalla. Komenti im i fundit është se ky vit ka potencial të jetë vit i mirë për marrëdhënien ndërmjet BE-s dhe Ballkanit Perëndimor. And we had these meetings. The United States strongly supports. SBA mbështet fuqishëm dialogun ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Qëllimi i dialogut është normalizimi i plotë i marrëdhënieve. Vendet t'i lëjnë pjesët të sikaluarës dhe t'i japin rrugtimin për antarësim, si për Serbinë ashtu edhe për Kosovën në BE. SBA nuk është palë në procesin e dialogut, por jemi partner në këtë proces dhe jemi të përfshirë në mënyrë aktive duke punuar dhe me Beogradin dhe Prishtinën. Do të punojmë së bashku me Lajçak dhe ekipin e tij në mbështetje për arritjen e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve. With Miro Lajçak and his team in support of an I pyetur për deklaratat të tij rreth themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe, Lajçak tha se nuk kanë thënë se duhet të ndryshohet kushtetuta e Kosovës për t'ju përshtatur të njëjtit, por është praktik që zotimet të dalin nga marrëveshjet ndërkombëtare të përfshihen në legjislacionin e vendit përkatës. Në vizitën 2 ditore, Lajçak ishte së bashku me zëvendës ndihmës sekretarin e Shtetit Amerikan Matthew Palmer. Për dallim nga ky i fundit, Lajçak nuk takoi partitë opozitare, por vetëm përfaqësuesit institucional. Lidhur me çështjen rreth dialogut, edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se nuk ka presion nga BE-ja e as nga SBA-ja për të rinisur dialogun në mes të Kosovës dhe Serbisë, derisa konfirmoi se një takim i tillë do të mbahet në mes të qershorit. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se nuk ka presion nga Bashkimi Evropian e as nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të rinisur dialogun në mes të Kosovës e Serbisë, derisa konfirmoi se një takim i tillë do të mbahet në mes të qershorit. Presion nuk ka diskutime të vazhdueshme. I pyetur për asociacionin e komunave me shumicë serbe, Kurti tha se në Kosovë nuk mund të ketë një asociacion një etnik. Në Kosovë nuk mund të kemi asociacion një etnik. Pra është domosdoshme që të integrojmë të gjithë qytetarët pa dallim etnie, të mos krijojmë ngrehina të cilat i ndajnë e i përçojnë ata.
Kreu i qeverisë ka thënë se dialogu do të jetë parimor dhe i drejtë, ku Kosova do të jetë palë në bisedime. Ministria e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit Arberie Nagafci ka qëndruar për vizitë në Gjakov. Arsyeja e kësaj vizite ishte dhurimi i laptopëve për Gjimnazin Hajdardushi dhe Shkollën Fillore Mazlum Këpuska. Ky donacion është nga Mashti dhe UNICEF-i. Pas ditën e sotme, Ministra e Arsimit Arberie Nagafci vizitoi Gjimnazin Hajdardushi në Gjakov. Ajo u prit nga stafi i mësimdhënësve dhe nxënësve të kësaj vatre diturie. Nga këtu Nagafci potencoi se arsimi është prioritet i yni që qeveria Kurti do t'i bëjë realitet ëndrat e secilit nxënës. Qeveria Kurti do të punojë fort për të siguruar që të mundsojnë realizimin e ëndrave tuaja, sepse jam e bindur se secili prej jush do t'ja dilni me sukses çfarëdo që kemi planifikuar. Drejtori i arsimit në komunën e Gjakovës, Gjevalin Nikol Bibaj, është shprehur falënderues ndaj UNICEF-it për përkrajen e vazhdueshme. UNICEF-i po punon një platformë që ta kemi që të zhvillohet mësimi edhe ka distanca, edhe që po shpresoj që nuk do të na nevojitet për këto kushte pandemike, por na nevojitet për procese tjera që kish na lehtësu arsimimin. Përfaqësues nga UNICEF thanë se do të jemi të gatshëm të bashkëpunojmë me disa institucione të arsimit. Ne si UNICEF kemi biseduar me partnerët tanë dhe kemi diskutuar se si mund të bëjmë më shumë për nxënësit. Për momentin jemi në bashkëpunim me 40 shkolla në nivel të Kosovës, ku do të ofrojmë editime që janë pjesë e shëndetit mental. E po ashtu, çdo herë do të ofrojmë kontributin tonë në përmirësimin e infrastrukturës në arsim. Të gjithë së bashku vazhduan vizitën edhe në Shkollën Fillore Mazlum Këpuska. Drejtori Erbnor Purzhegu tha se si shkollë qëndroi mirë. Gjatë 6 viteve të fundit, na i kemi fitu realizu rreth 30 projekte të ndryshme. Kur themi 30 projekte, për shembull, një projekt që është përsërit çdo vit e kemi llogarit një. Megjithatë, dhe ka nevojë ende për investime. Një lajm të gëzueshëm i u dha ministria Nagafci. Njëkohësisht e kërkova kështu konfirmimin pi kolegëve në ministri dhe tham po, ministre mundesh më thonë që muj me planifikuar dhe me vazhdu me ndërtimin e sallës. Do t'isha shumë e lumtur edhe është kënaqësi për mua me ofru këtë. Edhe i kemi të buxhetuara ndërtimin e sallave të edukatës fizike edhe natyrisht se të pas parasysh gjoves traditën edhe sukseset të shkollës. Nga donacioni i UNICEF dhe Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, i dhuruan 3 laptop për Gjimnazin Hajdardushi dhe 10 në Shkollën Mazlum Këpuska. Komisioni Evropian ka ndarë 50 milion euro për Kosovën në kuadër të huas për asistencë makrofinanciare. Një shumë tjetër prej 50 milion euro janë ndarë tashmë për Kosovën, duke dërguar totalin në 100 milion euro. Kjo tregon mbështetjen e Bashkimit Evropian për adresimin e sfidave socioekonomike të shkaktuara nga pandemia. Këtë ka bërë të ditur shefi zyrës së BE-s në Kosovë, Thomas Shujang, i cili në një postim në Twitter ka shkruar se BE-ja do të vazhdojë mbështetjen për adresimin e sfidave socioekonomike të shkaktuara nga COVID-19 në Kosovë si dhe në vendet e tjera. Edicionin e vazhdojmë me informacionin nga Gjakova. Shoqata Hendikos në Gjakov me aktivitetet të ndryshme dhe shumë të veçanta ka shënuar një qershorin. Fëmijët janë frymëzimi ynë për të punuar dhe siguruar një të ardhme të sigurt për ta. Ishte mesazhi i organizimit të sotëm. Punime të shumta të ekspozuara, gjallëri e shumë fest pati në organizatën Hendikos Gjakov. Për nder të një qershori, ditës së fëmijëve, si dhe 3 vjetorit të daljes në lokacionin e ri, kjo qendër ka organizuar një sër aktivitetesh për të cilat u shpreh falënderuese drejtoresha Brilanda Ballata. Sot kemi organizuar disa aktivitete simbolike për shkak të pandemisë, janë disa aktivitete një prononcim një video ndërgjegjësuese, po ashtu do mbjellim disa pemë në qendrën tonë si për vjetërsi Sumbal, për vjetorin 3 vjetorin e qendrës hapjes së qendrës.
Për të parë nga afër punën e fëmijëve në Hendikos ishin edhe drejtori i arsimit në Gjakov Gjevalin Nikol Bibaj, si dhe drejtoresha për kulturë, rini e sport Saranda Hyseni Maloku, e cila nuk doli duar bosh nga këto. Sot unë po mora një dhuratë mirë prej punëve të fëmijëve në shkallën Hendikos. E dyta po festohet edhe për vjetori qendrës, hapjes së qendrës, një objekt i mrekullueshëm për kryen aktivitete të shumta që e bojnë qendra Hendikos. E po ashtu gjithë bashkë po e festojmë edhe një ditë ndërkombëtare të fëmijëve. Kjo na kujton që për fëmijët nuk duhet të punojmë vetëm sot, po punojmë, si themi, dje, sot edhe nesër dhe çdo ditë mundohemi të gjithë bashkërisht që të ofrojmë kushte më të mira, të filluar nga familja, institucioni edhe gjithë shoqëria në përgjithësi. Ne me Hendikosin kemi bashkëpunim në vazhdimsi. Tash se fundi kemi nënshuar një memorandum bashkëpunimi. Kontributet në është ngritjen e kapacitetit të mësimit jo formal të profesorëve. Po me këtë rast që vizitum, unë e beta pa fjalë punime shumë mira nga ana e fëmijëve dhe ju uroj gjithë më të mirat e botës për fëmijët në ditën ndërkombëtare. Enda ishte njëra nga vajzat që mori pjesë në këtë aktivitet. Ajo pati një urim të veçantë për të gjithë fëmijët. Sot për shkak të një qëshorit, ne kemi vendosur se si trajtojnë fëmijët personat me aftësi kufizume, sa kanë qasje në arsim, në shëndetësi dhe kudo në rrugë apo në shtëpi. Uroj që sa më shumë të jenë të buzëqeshur edhe të lumtur gjithmonë. Të pranishmit patën mundësinë të ndjekin një video me mesazhe të fëmijëve të këtij institucioni. Ata më pas vazhduan për të vizituar serën, e cila është donacion nga një bashkëqytetar dhe është krijuar me sistemin e avancuar aquaponik, që është një sistem ekologjik për rritjen e perimeve, frutave dhe peshkut në simbiozë me njëri tjetrin, pa përdorimin e kimikateve apo plerave organike, për të vazhduar më pas me mbjelljen e fidaneve në këtë institucion. Ditën e sot me Hendikos Gjakova e mbylli me shpërndarjen e broshurave sensibilizuese në qendrën e qytetit. Kemi vendosur disa instalacione ku bashkë me fëmijët cilët marrin shërbime në qendrat e Hendikosit, ne po bëjmë shpërndarjen e disa thanjeve, disa deklaratave të cilat i kemi siguruar prej policisë Kosovës dhe shtëpisë sigurt, me të vetmin qëllim rritjen e vetdijes të qytetarëve për raportimin e dhunës ndaj fëmijëve. Kujtojmë që Hendikos Gjakova ka aktivitete të vazhdueshme në mbështetje të fëmijëve me nevoja të veçanta. Asamblea Komunale e Fëmijëve sot ka mbajtur mbledhjen e rregullt. Në këtë takim u bë thirrje për respektimin e ligjit dhe mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve. Asamblea Komunale e Fëmijëve mbajti mbledhjen e përbashkët. Kryetari i Asamblesë Rea Kasapi tha se Kuvendi i Fëmijëve të Komunës së Gjakovës do të jetë gjithmonë zëri i gjithë të rinjve. Sot kemi vendosur që për nder të festës së qershorit me i bë një garë për piktura, si dhe për secilës shkollë kemi zgjedhur nga një nxënës, i cili ka më pikturuar një pikturë për temën e qershorit, si dhe nxënësi më i mirë do të shpërblehet me një shpërblim përkatës. Pjesë e kësaj mbledhje ishte edhe gara në mes nxënësve në fushën e artit figurativ. Në mesin e tyre ishte edhe Besart Nimani, nxënës i shkollës fillore Femia Gani, i cili përmes punimit të tij dha një mesazh për fëmijët. Sot më në që është e ditë shumë e mirë, se kom kohë që të shpreh talentin e artit, që më pëlqen shumë, edhe mendoj që është një mënyrë e mirë edhe shprehjes të drejtat e fëmijëve ndërmjet artit. Edhe nxënësja Elina Islami si përfaqësuese e shkollës fillore Selman Riza mori pjesë në garën e punimit më të mirë. Vizat tem ka mandu me pas qëru disa fëmijë duke lujt me pas gjithë drejtat e barabarta. Në fund u ndanë çmimet fituese. Vendin e parë fitoi Orgesa Hila, kurse e dyta u vlerësua Lidra Molliçi dhe i treti doli Besart Nimani. Dita ndërkombëtare e fëmijëve sot në të gjitha objektet e institucionit parashkollor Ganimetë Tërbeshi në Gjakov u festua me gëzim dhe plot entuziazëm. Me programe simbolike të ndihmuar edhe nga edukatorët e tyre, voglushët kënduan, vallëzuan dhe recituan. Lulet e limanit moj të binin në sy, në një portokale moj të dola unë ty. Sot Vlera Firza, soprano nga organizata Prishtina Global Shapers, erdhi me një mision të veçantë në institucionin parashkollor Ganimetë Tërbeshi në Gjakov. Këtu ajo performoi para fëmijëve këngë të ndryshme për nder të festës së 1 qershorit.
Për neve është shumë e rëndësishme që mu festu kjo ditë shumë e veçantë për fëmijët, edhe sa ma shumë mujtë mi kënaqë, domethënë këta fëmijë me një lloj kënaqësie që e marrin kur të dëgjojnë muzikë. Dita e fëmijëve u vendos me datën 1 qershor, sepse në këtë datë është mbajtur konferenca botërore e mirëqenies së fëmijëve në Gjenevë në vitin 1925. Kjo ditë është kthyer jo vetëm në ditë festive, por edhe ditë sensibilizimi për t'i thënë jo dhunës dhe abuzimit ndaj fëmijëve. Është dita kur fëmijët shprehen lirshëm për të drejtat e tyre dhe për ndryshim nga të rriturit, protesta e tyre realizohet përmes festës dhe lojrave. Atmosfera ngrohtë ishte edhe në objekte tjera. Në secilën prej tyre fëmijët e shënuan këtë ditë me një program simbolik të ndihmuar edhe nga edukatorët. Ata i kënduan nënës, shokëve e jetës fëmijërore si edhe hodhën valle e recituan. Unë për sot për ditën e fëmijëve po pikturoj një violinë. Në të ardhmen duhet të bëm piktura. Në Kosovë dhe mbar botën, kjo ditë u kushtohet fëmijëve, me organizime dhe aktivitete të larmishme. Shumë vende të botës e kanë pranuar atë si festën ndërkombëtare të fëmijëve dhe organizojnë festa me qëllim që të rrisin vëmendjen në drejtim të mirëqenies së tyre. Të veçlit janë e ardhmja jonë dhe ne duhet të bëjmë gjithçka që ata të rriten të shëndetshëm e të lumtur. Kështu të buzëqeshur do donin t'i shihni çdo ditë të vitit. Urime nesësore. Përkundër situatës me pandemin COVID-19, ata që po vazhdojnë të jenë aktiv janë sportistët e verbër dhe me shikim të dobësuar nga Gjakova. Nga muaji janar e deri më tani, ata janë treguar të parët në shat, të parët në goalball dhe të tillë meritojnë të jenë edhe në shoqëri. Përkundër situatës me pandemin COVID-19, sportistët e verbër dhe me shikim të dobësuar nga Gjakova nga muaji janar e deri më tani kanë qenë aktiv në organizimin e një sër aktiviteteve sportive e kulturore. Kryetari i Departamentit të Sporteve për të verbër, Mark Pietraj, në të gjitha turnet e zhvilluara, tha se mbështetësit kanë qenë ata që kanë kontribuar, e po ashtu angazhimi të gjithë anëtarëve ka bërë që të jemi të pandalshëm. Për gjatë 5 muajve të parë të vitit e kemi realizuar gjithsej 6 aktivitete, ku kemi filluar me kampionatin komunal të shahistave të verbër të Gjakovës. Në këtë kampionat kanë marrë pjesë 8 shahistë të verbër dhe ky kampionat është përkrahur financiarisht nga Ministria për Kulturë dhe Sport. Edhe për gjatë muajit shkurt e kemi shënuar turneun e Rshauut Pavarësia. Në këtë turner kanë marrë pjesë shahistë të verbër nga shoqata e të verbër të Frejzajt, Pes dhe Gjakovës. Për gjatë muajit mars po ashtu kemi shënuar turnerin e Rshauut dhe garën e dominit në 4 dhe 8 marsit. Përveç shahistëve të verbër të Gjakovës kanë marrë pjesë edhe anëtarët të verbra, të cilat janë shumë aktive në punimin e punëdorëve të ndryshme. Ky aktivitet është përkrahur financiarisht nga salloni i parakrisë L3. Shoqata të verbërve padyshim që është përfituese edhe subvencioneve nga Drejtoria Komunale për Kulturën dhe Sport, për të cilën Marku shpreh falënderues. Nga Drejtoria për Kulturën dhe Sport kemi përfituar nga subvencionet vlen për 2 muaj për realizimin e aktiviteteve sportive, me 26 prill që ka marrë njoftimin. Tash po pres në shkrimin e vendimit nga ana kryetarit të komunës zotëri Ardian Gjini, ku shpresoj që në 10 ditën e parë të muajit qershor do ta nënshkruan, për shkak se të gjitha aktivitetet tashmë janë të financuar nga Drejtoria për Kulturën dhe Sport nga muaji qershor deri në dhjetor. Ai tha se përgjatë këtij viti ka edhe të tjera aktivitete që na presin. E kemi përgatitjet e klubit të goalballit Gjakova nga data 15 deri me 19 qershor në Bregdetin shqiptar me konkretisht në Durrës. Kemi turneun e Rshauut 7 Korriku betejë e dëshmuar të Morincë, turneun e Rshauut njëri me shkop të bardhë, që do ta realizojmë dhe turneu i fundit është turneu i Rshauut në kuadër të 28 nëntor ditës së flamurit, të gjitha këto nga qershori deri në nëntor janë të përkrahur financiarisht nga DKRS, ku falenderoj drejtoreshin Nxonjën Saranda Yseni Maloki për përkrahjen e sportistëve të verbër. Ndonse të verbër ose me shikim të dobësuar, ata sportin e dashurojnë dhe nuk do t'i ndahen. Sikurse janë të parët në shah dhe të parët në goalball, të tillë meritojnë të jenë edhe në shoqëri. Në vazhdim të ndjekim grafikën e parashikimit të motit për ditën e vjem.
Para se të ndahemi të ndjekim edhe njëherë disa nga informacionet kryesore të këtij edicioni. Ministri i Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit Arberia Nagofci ka qëndruar për vizitë në Gjakov. Arsyeja e kësaj vizite ishte dhurimi i laptopëve për gjimnazin Hajdar Dushi dhe shkollën fillore Mazlum Këpuska. Ky donacion është nga Mashti dhe UNICEF-i. Shoqata Hendikos në Gjakov me aktivitete të ndryshme dhe shumë të veçanta ka shënuar një qershore. Fëmijët janë frymëzimi ynë për të punuar dhe siguruar një të ardhme të sigurt për ta, ishte mesazhi i organizimit të sotëm. Asambleja Komunale e Fëmijëve sot ka mbajtur mbledhjen e rregullt. Në këtë takim u bë thirrje për respektimin e ligjit dhe mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve. Këtu merr fund ky edicion qendror i lajmeve. Për më shumë informacione na ndiqni dhe në portalin syri vizvizion.tv. Mirupafshim.